Në rastin e homologimit zonja zotri, kemi dy krimet mdhaja. Krimi parë është i vitit 2008. Edhe ajo është me udhëzim administrativ. Në të njëjtën mënyrë. Atë udhëzim administrativ e ka marrë ministri i atëhershëm Fatmir Limaj. Në vitin 2008, duke e keq interpretu qëllimisht ligjin e atëhershëm për sigurin komunikacion, shkon edhe e shkruan një udhëzim administrativ, duke e pas në mendje saktësisht një kompani caktume, të cilin e përgatisin me ia dhonë një fush prej cilës ka shumë përfitim, si që është kjo procedura e homologimit në Kosovë. Por, ajo kontrat i ka 10 vjetë. 10 vjeta fat, edhe krimi i dytë është bo kur kësaj kontrate ju ka ofru fundi. Edhe në vend që me shfrytzu rastin e me pas vullnet politik me ndërprej këtë kontrat, në kuptimin që jo me ndërprej me zërë, po ajo i ka pas afatin e vetë. Pa leka i shkën edhe e merë udhëzimin administrativ dë vetin, i cili në mënyrë automatike ja sigurën vazhdimësin monopolin në homologim kompanis Eurolabi. Edhe vendimi i vitit 2008 me ndëjon, edhe kë vendimi i vitit 2018 nga pa lekaj qarta zë janë antikushtetus, të dytë janë kundërshtim me neni 119 të kushtetutës Republikës Kosovës, i cili nën kushtetut qartazi e ndalon monopolin në Republikën e Kosovës.